Analistja politike Laura Kreziu ka thënë se është në luftë që qeveria Kosovës po bënda institucioneve të endit që ka krijuar tash e 20 vite. Sipas Kreziu të shkryuar një perceptim që sa herë që ka ndonjë vendim që nuk është në përputhje me bindjet e qeverisë, atëherë partia në pushtet vazhdon me propagandën se çdo gjë është e kapur. Derisa në praktik nuk e kemi patur asnjëherë asnjë qeveri që është më e kapur në formën e militanizmit që e kemi tani në këtë qeveri. Në qoftë se çdo institucion që është krijuar 20 vite para se të merrte vetvendosja pushtetin, shikohet si armik. Neglizhenca që të mos respektohen vendimet e gjykatës, se ne e kemi dhe mos respektim të vendimit të gjykatës kushtetuese për Ministrinë e Arsimit. Gjykata kushtetuese ka mohuar të dënoj dhe të sjell vendim, por është respektuar nga njerëzit që kanë hapur rrugë, kanë dhënë dorëheqje, tha Kreziu. Deputeti Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Shala thotë se kryeministri Albin Kurti është kreator i skenës e përleshjes që ka ndodhur javë më parë në kuvendin e Kosovës. Shala thotë se kryeministri Kurti në atë seancë të kuvendit është dashur që moralisht e politikisht të raportonte për publikimin e aty incizimeve të shefes të grupit parlamentar të vetvendosjes Mimoza Kusari Lila me Slavko Simić nga lista serbe. Kreatori i kësaj skeme është kryeministri, sepse kryeministri do të duhej moralisht politikisht të reflektonte dhe të raportonte për aferën Zdravo, të raporteve për situatën e atyre përgjimeve, të raportonte për komunikimin dhe bashkëpunimin që ka lëvizja vetvendosje e aktorët e saj me element kriminal të ndjekur ndërkombëtarisht tashmë, tha ai. Sipas Shalës, Kurti është tallur me deputetët e kuvendit. I dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar u drejtua në fillim të kësaj javë antarët të Komisionit për Punët e Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, ku pyet se përse Bashkimi Evropian nuk po vendos sanksione kundër politikës në Bosnjë-Hercegovinë. Përgjigja e Escobarit ishte shkurtër: nevojitet konsensu të gjitha shteteve antare, jo të gjitha vendet antare të BE-s, mendojnë njësoj kur bëhet fjalë për veprimet e udhëhecit serb të Bosnjë-Hercegovinës, Milorad Dodik, të cilat të minojnë funksionalitetin e këtij shteti. Ungaria mbështet hapur presidentin e Republikës së Serbska dhe rrjedhimisht refuzon të pajtohet për sanksionet, ndërsa vendimi për to duhet të merret unanimisht nga 27 shtetet europiane, të cilat janë anëtare të BE-s. Por ekspertin e politikës së jashtme të BE-s në Qendër për Studime të Politikave Europiane, Ungaria nuk është problemi vetëm. Ai beson se ka disa vende të tjera anëtare që kundërshtojnë sanksionet, por që fshihen pas rezistencës së hapur të Hungarisë. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka ndarë disa fotografi të komandantit të FSK-s Bashkim Jashari në 30 vjetorin e programit të partneritetit shtetëror me SBA-n. Kurti një postim në llogarinë e tij ka shkruar se teksa po rrisim për masën, shtojmë dhe aftësinë dhe ngrejmë kapacitetet tona ushtarake. General Tajnë të Bashkim Jashari në vizitë me SBA në 30 vjetorin e programit të partneritetit shtetëror, i ftuar nga General Daniel Hokanson, mes 800 lideresh ushtarak, komandanti FSK-s General Bashkim Jashari mori pjesë dhe zhvilloi takim në 30 vjetorin e themelimit të programit të partneritetit shtetëror të gratave kombëtare. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi gjatë një interviste të dhënë brëm ka lëshuar një varg kritikash të ministres e jashtme Donika Gërvalla dhe kryeministrit Albin Kurti. Krasniqi ka quajtur Gërvallën turpi të politikës së jashtme, ndërsa ka akuzuar Kurti se ka konfrontuar Kosovën me gjithë botën. E këtë deklaratë Krasniqi të konsideron si pafturësi publicisti Binak Magjaraj. Ai ka thënë se politika e Kurtit nuk i pëlqen atyre që mbështesin Serbinë. Është pafturësi idiotizëm nga ana Memli Krasniqit, që quan Donika Gërvallën turpi turpit, siç ka deklaruar sot kryetari i PDK-s Memli Krasniqi, se kryeministri i Kosovës Albin Kurti na ka konfrontuar me botën. Gërvalla turpi turpit, kjo nuk është e vërtetë çfarë thot Memli Krasniqi, por që ëndër me sy hapur, në tërë botën nuk ka konfrontuar Albin Kurti, për këtë e ka bërë kushtetuta dhe ligjit të Kosovës, të cilat me ngulm, kryeministri po i zbaton. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Shala thot se me kohë do të dëshmohet se kryeministri Albin Kurti ka qenë në dieni për bisedat që ka patur shefja grupit parlamentar të lëvizjes vetvendosje Mimoza Kusari Lila me ish deputetin nga lista serbe Slavko Simić. Si pas Shalës, asnjë deputet i vetvendosjes nuk guxon ta kap telefonin e ta thërras Milan Rodojković pa lejen e Kurtit. Nuk është e vërtet që ka biseduar pa lejen e kryeministrit, por nuk ka njëri aty në kuvend të Kosovës që guxon me kap telefonin dhe me thirë Rodojović pa lejen e Albin Kurtit. Ata janë krejt skenaret e ti dhe koha do të vërtetoj që ato kanë qënë në djeni. Të bisedoj për veteranët, të bisedoj për ligjen e pagave, për pagën minimale, për element kushtetuese dhe të nashitet si patriot hero që po e lufton krimin, e në anën tjetër bisedon me krimin, deklaroj ai.
Analisti politik Astrid Gashi ka kritikuar partitë opozitare në Kosovë për mënyrën se si po e kundërshtojnë pushtetin. Sipas tij, opozita vazhdon të ketë rrugën e humbur në oborr, teksa theksoi se kërkesat e tyre për të arrëzuar nga pushteti kryeministrin e Kosovës Albin Kurti nuk janë të vërteta. Ai tha se partitë opozitare nuk kanë guxim të shkojnë në zgjedhjet e parakoshme dhe të përballen me Kurtin. Nuk pres që të munden me tregu strategji që munden me sfidu pushtetin në kovend, opozita vazhdojnë më pas rrugën e humbur në obor. Kanë qef të thonë se po dojnë të arëzojnë Kurtin, nuk udzojnë të arëzojnë ata. Nuk besoj fare opozitës kur kërkon zgjedhje të parakoshme, po mendon të thotë, por nuk e kërkon, tha ai. Tutja i komentoi edhe skenat e dhunës duke thënë se qeveria dhe PDK-ja nuk kanë përfituar nga to skenat e elektoratit të tyra. Bernardi Nikaj nga Partia Demokratike e Kosovës ka thënë se prej sa Mustafën e mori pushtetin me një herë PDK-ja dhe nuk ka patur kompetencë që ta implementoj asociacionin e komunave me shumit serbe. E ka thënë se pos kësaj gjatë viteve 2016-2020, askush nuk e ka përmëndur asociacionin. Nikaj u pyet nga aktivistja Zana Avdiu sepse PDK-ja nuk e ka implementuar asociacionin. PDK-ja që nga koha kur pushtetin e ka marrë Isa Mustafa, nuk ka pasur asnjë pozitë që ka pasur përgjegjësitë e implementimit të asociacionit. Ka ekzistuar një periudhë kohore ku antonacioni nuk ka qenë temë. 2016-2020 askush nuk ka folur për të, as Bashkimi Evropian, ka thënë ai. Të paktën 12 pushues të një hotel në Shëngjin kanë përfunduar në spital pasi kanë shfaqur probleme shëndetësore. Sipas të dhënave nga spitali, pushuesit që janë paraqitur kanë marrë trajnim mjekësor dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Sipas AKU-s, në Lezhë nuk bëhet fjalë për helmim nga ushqimet, por për një problem me preparatin e përdorur për dezinfektim nga mushkonjat, pasi dyshohet se ka qenë i fortë, por ndërkohë mund të ketë ndikuar edhe mungesa e energjisë elektrike dhe temperaturat e larta. Që ndikimi të jetë më i madhë. Ngjarja është regjistruar në një hotel në qendër të Shëngjinit. Aktualisht po kryen verifikimet për të dalë në një konkluzion përfundimtar. Rusia ka rritur në heshtje ndikimin dhe kontrollin e saj mbi Bielorusin, madje njësër ekspertësh thonë se Moskva po komploton për ta bërë ish vendin sovjetik pjesë të Rusisë. Analisti ushtarak britanik Sin Bell beson se Vladimir Putin ngadalë por me siguri po anekson Bielorusin në mënyrë të fshehtë. Për të kuptuar se çfarë po ndodh aktualisht, duhet të kthehemi në vitin 2020. Ato ishin në më masive të në historinë e vendit të nxitura nga akuza se qeveria po shtypte rregullisht opozitën. Midis gushtit 2020 dhe shkurtit 2022, Putini premtoi 1.5 miliard dollar kredi për Bielorusin dhe shtyu pagesat e borxhit duke siguruar një shpëtim për Lukashenkon. Që atëherë Putin dhe Lukashenko kanë mbajtur një marrëdhënie të ngushtë, e cila ka përfshirë kryesisht Bielorusin të sakrifikohet për Rusin. Presidenti i Bielorusë ndërmjetësoi një marrëveshje që do të shitë shefin e Wagner të transferohej në Bielorusi dhe forcat e tij të zhytën në ushtri. Madje lufta e Rusisë në Ukrainë filloi nga toka bieloruse dhe të dy vendet kanë kryer së bashku trajnime të gjëra ushtarake. Veç kësaj kohët e fundit të Mosa vendosi armë taktike bërthamore në Bielorusi. Me 71 vota pro, 23 kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi i Shqipërisë miratoi projekt ligjin për trajtimin e veçantë të studentëve të mjekësisë, duke i detyruar këta të fundit të punojnë 5 vite në Shqipëri para se të jepet diploma. Mes debatësh në seancën e cila zgjati deri pas mesnate, mes 95 deputeteve që ishin prezent, projekt ligju miratua me votat e majorancës. Studentët e mjekësisë do të firmosin një marrëveshje që të punojnë në Shqipëri për 5 vite pas diplomimit. Ky është kushti detyrueshëm për studentët që regjistrohen për herë të parë në Fakultetin e Mjekësisë, vitin e ri akademik, ndërsa për studentët e viteve të dyta deri në të gjashtin, detyrim për të punuar është deri në 3 vite, ose mund të zgjedhin të paguajnë tarifën e studimit 13-14 herë më shumë nëse kundërshtojnë mbajtjen e diplomës pas përfundimit të shkollimit. Kjo nis me qeverisë për frenimin e ikjes së studentëve nga vendi i tyre, solli pak alarsin nga studentët, të dëshpëruar ata apeluar dhe një herë të fundit, dje para Kuvendit për reflektim nga ana e deputetëve. Duke e kërkuar përfarësuesve të popullit që të mos e përdorin votën kundër tyre. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Vitis të Kosovë, ku një 17 vjeçar ka vdekur pasi është goditur me thika një bashkëboshatar i tij. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi policisë për rajonin e Gjilanit, Valon Osmani. Ky i fundi deklaron se ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sejtës rreth orës 21:45, moment kur shërbimet e urgjencës kanë marrë njoftimin për plagosjen e një tiriu me thikë. Sipas zëdhënësit të policisë, 17 vjeçari është transportuar me urgjencë në spitalin e qytetit, por nuk ka mundur dot të mbijetojë plagëve të marra.
Në lidhje me rastin është arrestuar dhe autori dyshuar i cili është një bashkëmoshatar i viktimës. Policia po vijon punën për zbardhjen e rrethanave të zënkës mes dy tyrinjve. I dyshuari AH është arrestuar dhe nga prokurori i shtetit ndaj tij është lëshuar vendimi mbi dalim për 24 orë, njofton policia e Kosovës. Zonat bregtetare vijojnë të jelmë të lakmurat për blerje pronash, sidomos nga shtetasit e huaj. Në fillim të sezonit të pranverës, çmimet e apartamenteve në bregdet sipas të dhënave të agjencive imobiliare në Sarand u rritën rreth 40% krahasuar me vitin e kaluar. Në Durrës dhe Qerret pronat u shtrejtuan 15%. Aktualisht rritja e kërkesës dhe oferta e ulët e pronat në vijën e parë bregdetare ka sjellë tetë shtrejtim deri në 20% të apartamenteve në Durrës. Ndërsa në Sarand rritja e çmimeve do të ketë pronat e reja që përfundojnë së shpejti së ndërtuari. Çmimet e apartamenteve në ndërtimet më së fundmi në Sarand variojnë nga 1500 deri në 2500 euro për metër katror, krahasuar me vjet çmimet janë rreth 40% më të shtrejta. Në këtë qytet janë drejt përfundimit të punimeve disa objekte të reja, me çmim që pritet të jenë mbi 2500 euro për metër katror. Shkak i rritjes së cilësisë së ndërtimeve duke përfshirë komplekse dhe njësër shërbimesh. Por rritja e çmimeve pritet të sjellë rënje të kërkesës. Tendenca e rritjes së çmimeve në Sarand pritet të stepë shtetasit të huaj për të bler prona, pasi çmimet të konkurrueshëm në raport me vendet e tjera bregdetare si Mali apo Kroacia është një ndër arsyet kryesore përse investohet në këtë sektor nga të huajt. Temperatura përvoluese po ndjehen më shumë se kur në Shqipëri. Pika u arrit në Berat me 42 gradë Celsius dhe në Elbasan me 43 gradë Celsius. Moti nxehtë që ka mbërthyer territorin. Kulmi i nxehtësisë pritet të shënohet rreth 42 gradë Celsius të enjtën dhe të premte në ardhshme. Kjo valas pak e zakonshme ka përfshirë thuajse gjithë shtetet e Evropës Jugore. Bota mund të thyejë një rekord të ri të temperaturave mesatare në 2023 ose 2024, nxitur nga ndryshimet klimaterike dhe rikthimi i parashikuar i fenomenit të motit El Nino, thonë shkencëtarët e klimës. Modelet klimatike sugjerojnë që pas 3 viteve të modelit të motit La Nina, në qanin pesor i cili përgjithsisht ul pak temperaturat globale, më vonë gjatë vitit, bota do të përjetojë një rikthim në El Nino, homologu të më të ngrohtë. Blen të përmendet se duhet të merren parasysh disa këshilla shumë të dobishme për të përballuar këto temperatura. Profesor Dr. Enver Bytyçi, duke komentuar raportimin e emisarit amerikan Gabriel Escobar në Senat dhe premtimin e tij që nëse Kosova do të themelonte asociacionin, atëherë SBA do të angazhonte një fushatë gjerë për shtimin e njëjeve të shtetit të Kosovës, sidomos të bënin një trysni ndaj 5 shteteve anëtare të BE-s. Katër prej të cilave anëtare të NATO-s shkruan ky premtim që i ngjan premtimit të kaherëshëm se SBA-ja do të jetë garant në integrimin territorial të Kosovës, nëse ajo formon asociacionin në komunave me shumicë serbe. Prandaj dhe Albin Kurti kom gullu një asociacion të lojt kroat, me të cilin Beogradi nuk bie dakord. Me sa duke departamenti i shtetit nuk e para përqen këtë loj asociacioni, që serbet në Kosovë të kenë ato të drejta që kanë serbet e Kroacis, duke qartë se kërkohet më shumë se kaq, dhe për këtë u premtua fushata amerikane për njoje dhe pranim një organizat nërkomtare, thot Bytyçi. Si pas ti, se pari duhet thënë se premtimin e fjalë nuk përbën risi. Fushata amerikane për njoje në Kosovës ka qenë fuqishme dhe pashembullt, sa kohë që në pushtet ishte presidenti George Bush. Madje asaj kohe kishte edhe një lloj obligimi detyrues moral, politik dhe strategjik, por me ardhjen e Barack Obamës u ndërpren shumë aktivitetet e tilla. Escobar duhet të jetë i sinqert e të thotë pse kjo fushatë njohësh e pranimesh u ndërprej, a mos duhej që Kosova të vijë në trysni për të pranuar marrëveshjet pro-serbe në Bruksel? Shefi i grupit të parlamentar të AAK-s, Besnik Tahiri, ka thënë se aktualisht opozita ka mbledhur 49 firma për mocionin e rrëzimit të qeverisë Kurti. Tahiri tha se në shkrimet të janë pa llogaritur deputetët e listës serbe, pasi sipas tij AAK-ja nuk do që qeveria Kosovës të rrëzohet me votat e partisë më të madhe serbe në vend. Si AAK-ja ne kemi menduar se mocioni është një zgjidhje e mirë, edhe po të kishim pasur 42 nënshkrime, por mendoj sot teksa po flasim, janë 49 nënshkrime. Duhen vetëm edhe 12 nënshkrime pa listën serbe. Ne kemi qëndrim që nuk duam të rrëzojmë në asnjë moment qeverinë me listën serbe. Diplomati serb Zoran Milivojević
Vlerëson se KFOR do të duhet të reagoj me njerë dhe të ndikoj të Prishtina zyrtare si në aspektin politik, ashtu dhe në atë të sigurisë, në mënyrë që të depërshkallëzoj situatën në Kosovë, sepse është plotësisht e qartë se paqja dhe stabiliteti janë të kërcënuara në veri. Me rastin e vizitës në Bruxelles të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili i kërkoi sekretarit të përgjithshëm të NATO-s që aleanca të marrë kontrollin dhe të sigurojë një jetë të denjë për serbët në Kosovë, Milivojević tha për Tanjug se KFOR-it nuk i duhet një vendim shtesë nga Këshilli i Sigurimit apo ndonjë organ tjetër i OKB-s, pasi atë e ka. Takimi ishte shumë i rëndësishëm, sepse NATO në Kosovë po kryen funksionet e sigurimit të paqes dhe stabilitetit në përputhje me rezolutën 1244, tha Milivojević. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Krasniqi, u shprej bindur se vendi do të shkojnë në zgjedhje të parakoshme parlamentare deri në fund të këtij viti. Krasniqi tha se ideale do të ishte një marrëveshje me kryeministrin Albin Kurti. Qovë si që tha i dhe një shpërndarje kuvendit dhe theksoj se PDK-ja do të blokoj çdo gjë të mundshme në kuvend, për shkak se si që tha i qeveria dhe kryeministri Albin Kurti Kosovën e kanë quar larg një kursi krejtësisht të gabuar, në një kurs konfrontimi me aleatët kryesor. Profesori amerikan dhe njohësi i çështjeve të Ballkanit Daniel Serwer e ka komentuar seancën ndëgjimore në Kongresin Amerikan për zhvillimet mes Kosovës dhe Serbisë, ku raportoi emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar. Serwer kritikoi Komitetin për Politikë të Jashtme që kishte zgjedhur të dëgjonte një dëshmitar të vetëm, emisarin Escobar, i cili sipas tij nuk kishte përmendur fare mosgatishmërinë e Serbisë për të nënshkruar marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Profesori amerikan konsideron se pyetjet e shtruara nga kongresmenët ndaj Escobar ishin të duhura. Ai përmendi pyetjen e parë nga Tom Kane, i cili donte të dinte nëse SBA-ja do të bënte më shumë presion ndaj presidentit Vučić dhe se ai sheh një lloj disbalance kritikash ndaj Kosovës dhe Serbisë. Serwer tha se i kishte bërë përshtypje që emisari Escobar nuk e përmendi fare Ballkanin e hapur dhe sipas tij duket se iniciativa ka marrë vdekjen e merituar. Por idet e këqija kur nuk vdesi në Ballkan, ato rikthehen si zombi për të përndjekur rajonin. Veç do të duhet të prisni pak vite dhe ndoshta pak muaj, do të kthehet bashkë me ndonjë plan tjetër, deklaroi Daniel Serwer. Edhe për vëzhguesit më të pakujdesshëm apo të painteresuar në ngjarje politike, melodramaciteti i presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić është më së i dukshëm. Duke qenë një politikan me jetë gjatësi politike afo 30 vjeçare dhe ku në CV-në e tij e ka të nënvizuar të kaluarën si ministër i propagandës në regjimin e famkeqit Slobodan Milošević, ai tashmë po e vetë administron propagandën, duke i pasur pothuajse të gjitha mediat serbe, ato me shikueshmëri dhe lezueshmëri të madhe nën kontroll. Ditëve të fundit Vučić ka shfrytëzuar frekuencat kombëtare televizive serbe dhe ato të shkruara, tabloidet që shesin afro 50.000 kopjo fizike në javë, për të përquar rëndësin që takimi i tij me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg do të kishte edhe pasqyrimin e konferencës për media, ku mbizotëruan fjalët tashmë të automatizuara si pogrom, persekutim, spastrim etnik, të planifikuar, të mirë organizuar dhe të tjera. Por i tër investimi Aleksandar Vučić se Stoltenberg ishte i mirë informuar për ngjarjet në teren, ju kthye në bumerang pasi kreu i aleancës dha shifra të frikshme se sa pjesëtar të NATO-s ishin lënduar nga protestuesit e dhunshëm serb në veritë Kosovës. Gazeta Serbe Danas shkruan se presidenti Aleksandar Vučić është në telashe pasi hulumtimet tregojnë se numri më i madh i votuesve të tij nuk e kanë kuptuar as tërheqjen e tij nga kreu i partisë, as idenë e krijimit të një lëvizje mbipartiake që do të ishte mbi Partinë Progresive Serbe. Për shkak të kësaj, një nga adresimet e tij të panumër të Vučić njoftoi se tani është duke luajtur vetëm pjesa e parë dhe duhet pritur e dyta. Danas shkruan me nota të fortë ironie se serbët po jetojnë në epokën e platinit dhe do duhet të presin edhe për sa kohë të vijë epoka e artë. Biljana Djordjevic tha për gazetën serbe se Serbia ka paparazinë më të madhe sociale në Europë dhe është vendi që më së shumti promovon dhunën dhe urrejtjen në hapësirën publike. Vučić është në panikë pasi po bie mbështetja. Ai ka nisur të flasë broshkulla duke nisur nga inteligjenca artificiale, makinat fluturuese dhe ca fjalime ku vetëm ai vajton, tha ajo. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj,
Ka thënë se Kosova po kalon për një situatë rrezikshme ku kërkohen hapa konkret për të tejkaluar. Gjendja në vend që nga shpallja e pavarësisë nuk ka qenë më e keqe se sa sot. Kjo situatë krijuar kërkon hapa të guximshëm dhe veprime konkrete. Bashkërisht, theksoi Haradinaj duke shtuar. Ne si Aleancë e çmojmë shumë rolin e mediave dhe të shoqërisë civile për sensibilizim shoqëror për një situatë ku Kosova është sankcionuar nga aleatët kryesor për pavarësinë tonë.